Zotim, Bajçinovci, a e keni po planin franko-gjermanik? Unë nuk e kom po, por e kam dëgju, sepse nuk e kom po, tash nuk vime re. Konkretisht edhe na në më shumë ti detaje ka dhënë ndoshta Ramush Haradinaj. Jo, nuk e kemi po, por të paktën çka e kanë dëgju, e ka po zoti Haradinaj, dhe pas zotit Haradinaj dolën edhe disa analist, edhe sepse besoj që edhe zoti Haradinaj, po edhe kryeminist Kurti ka diskutuar me njerëz dhe e kanë kam pjesë të atij koncepti thoni. Skaj sipas informatavi ka 10 apo 11 faqe. Jo, paragraf. Paragraf edhe është 2 faqe. Një faqe e gjysë 2. Edhe pika 2 që është shumë neuralgjike që mund ta komenton ndërumi është që paktën ende nuk e kam të konfirmuar është pranimi i parimeve të kartës së KGB-s. Është cilat janë ato të gjithë ne i dim tash. Ato është Serbia probleme ta pranu. Plani franko-gjerman nuk e parashë. Tu është problemi. Nuk e parashë. Po nuk e parashë, është problem. Po kërkojnë paraprakisht me Uzbatu, prandaj mund mos e parashë. Po e po tash Arton, unë mendoj se këtu është problemi edhe i Serbisë. Sepse këta me siguri edhe kur e kanë analizuar projekt propozim, e kanë pasur që kompetenca ekzekutive në sistemin lokal nuk do të ketë. Tash kemi vendim gjykatës kushtetuese, na sot do të kalojmë ato. Ata gjykatës kushtetuese nuk ta pranojnë edhe sot. Kush e pranon? Serbia. Serbia mos ta pranon, na kena obligime se sepse është i zhveshur për 22 kompetenca. Po pjesë e marrëveshjes që unë shkruaj ka qenë aneksi për gjykatës kushtetuese. Buçiçi nuk e thotë se unë e dua ato gjykatës kushtetuese. Ma ata ata çka don, na kena obligime. Po na kena obligime. Marrëveshja e Bruxelles është pak më ndryshe. Po marrëveshja e 2015-s e ka aneksin që thotë po, statutet kur të hartohen shkojnë gjykatë kushtetuese. Vetëm se Serbia nuk e pranon atë që se ka thonë publikisht. Serbia qendrimi jon. Unë mendoj qendrimi zotë drejtori është që nuk do të ketë asociacion një etnik, edhe nuk do të ketë asociacion i cili do të ketë kompetenca ekzekutive, pra kryeministri Kurti një farforme tregoi që nuk do të ketë fora asociacion.